Sot është seanca e fundit parlamentare për këtë sesion politik në Kosovë. Çfarë do të diskutojnë ligjvënësi, detaje do të na i sjellë gazetari ynë Kosovë Gjoci, të cilin e kam në një komunikim të drejtë për drejtë nga Parlamenti i Kosovës. Kosovë të përshëndes, pyetja ime e parë shkon, a ka nisur seanca e fundit parlamentare në Kosovë? Realisht, eksiola, seanca e fundit është ditën e nesër, pra nesër mbyllet komplet sesioni pranveror i Kuvendit të Kosovës. Tash po pritet filloj, edhe pse ishte para parë që të niste kjo seancë jashtëzakonshme që është thirrë për të miratuar disa projekt ligje në mesin e tyre dhe projekt ligjin për skemat pensionale që konsiderohet goxha i rëndësishëm. Por ende s'ka filluar, me që realisht kemi pas edhe një vazhdim të një seancë që kishte mbetur më herët sot para dite, një seancë po them e shkurt, ku realisht u pan për sëri qarjet që egzistojnë ndërmjet pozitës dhe opozitës. Kanë qenë PDK-ja dhe AK-ja cilët nuk kanë marë pjesë fare në votimin e pikave të rendit të ditës, për dallim që këtë herë Lidha Demokratike e Kosovës ka qenë pjesë e votime, pra dhe po them për një periudhë jo shumë gjatë kanë arritur ato pikat e mbetura nga seancat e kaluara që kanë ngelur pa u diskutuar dhe pa u votuar, kanë janë miratuar në përjashtim të një pike që është tërhequr nga vetë iniciuesit në këtë rast Alianca për Armërinë e Kosovës. Ndërkohë në seancën e re momentalisht në sallë kemi vetëm vetëvendosjen Lidhjen Demokratike dhe një pjesë të vogël të deputetëve të Aliancës, ndërsa nuk kemi asnjë deputet të Partisë Demokratike të Kosovës. Pak a shumë ata tashmë janë shprehur që nuk janë të interesuar se të bëjnë pjesë e punës së kuvendit, sepse sipas tyre ky kuvend nuk ka më çfarë të bëjë dhe është totalisht i pa domethënë nuk i duhet me as qytetarëve, sepse sipas tyre s'ka legitimitet dhe se zgjidhja është të shkohet në zgjidhje të reja. Biles sot kreu i PDK-s ka bërë të ditur se kanë shkëputur të gjitha komunikimin zyrtar edhe me kryeministrin edhe me presidentin dhe presin dhe do të komunikojmë me ta vetëm atëherë kur të ftohen për të caktuar datën e zgjidhjeve. Ndërkohë sot në mesin e pikave prosi që thash do të ketë edhe disa ligje të rëndësishme, cilat sipas shefes së grupit parlamentar të vetëvendosjes pritet të ketë votim edhe nga ana e një pjesë të opozitës, në këtë rast LDK-s, e cila siç e thash edhe në pikat e mëhershme në vazhdimin e seancës mori pjesë në votim. Ndërkohë që problemi kryesor besoj do të jetë në seancën e nesër me Xhola, që është pra edhe e fundit, në mesin e të pikave të cilat do të ketë edhe disa marrëveshje ndërkombëtare, e të cilave ju nevojiten më shumë se 80 votat e deputetëve të Kuvendit të Kosovës dhe kjo normalisht gjasat janë shumë vogla se ato të kalojnë dhe normalisht që mos kalimi i tyre do të sjellë edhe probleme për qytetarët e Kosovës sepse ka të bëjë me fondet të mëdha të cilat janë dhënë Kosovës nga ndërkombëtarët, nga Bashkimi Evropian, por që para ratifikim në kuvend nuk mund të shfrytëzohen. Në informë, Mimoza Kosari Lira ka akuzuar opozitën se po i ndëshkon qytetarët. Ndërkohë në anën tjetër nuk është se ka dhënë shumë alternativa për çka në farë forme janë munduar për të krijuar një lloj afrie me opozitën dhe që t'i kthejnë ata. Por prapo them opozita deri diku pak të një pjesë e tyre, sidomos AK dhe PDK-ja, tashmë janë shprehur goxha të gatshëm dhe të prirë në faktin se nuk do t'i kthejnë punës së kuvendit pa u caktuar një datë zgjedhjeve, pa u shpërbër kuvendi, por që problemi tek opozita deri diku qëndron te fakti se nuk kanë një lloj koordinimi, secila parti opozitare në formë si tjetër është duke vepruar në mënyrë individuale, pra nuk është se kanë një qëllim apo një kauzë të përbashkët dhe kjo normalisht pastaj po i dëmton dhe kemi këtë situat që kemi. Ndoshta një gjë që mund të vlen të theksohet eksiola është fakti që nga seanca e kaluara, kur pati edhe incidenti ndërmjet deputetëve takësh, tek hapësira e medjave, ku vendi ka marrë vendim që neve të na kufizoj pak më shumë hapësirën. Për disa më herët kemi pas mundësi që të ofrohem deri tek balkoni këtu. Kjo për shkak të incidenteve në seancën e fundit? Tashmë na është vendosur një shirit që mund. Nuk është se na është dhënë shumë sqarime. Realisht, pak a shumë për aqë sa kemi arritë marim vesh, ka të bëjmë shumë edhe me se po gjirohen apo fotografohen deputet duke bërë edhe çështje tjera që në ratës të caktuara kur seancat janë të gjata, në ta dhe mund ta shfrytëzojnë kuën të hanë, të pinë, gjërat e tilla, por qartë. Thëm drejtën më shumë tingëllon se ka të bëjë pak a shumë me ato çfarë ndodhen në atë ditë në një formë se tjetër ka një lloj tentimi ndoshta për të ngushtuar hapsinën e mediave dhe për të, nëse mund të them deri ku për të penguar që ata të kryejnë punën e vet si duhet në këtë rast. E qartë, kryeministri Kurti do të jetë i pranishëm në seancën e sotme nga informacionet që ke?
Deri me tani nuk ndodhe këtu, është vetëm zëvendës kryeministi Besnik Beslimi, edhe në vazhdimin e seancave të mbetur, apo që ishte para dite shkurt, prania e kryeministit nuk ka qenë, nuk ka qenë i pranishëm kryeministi Kurti. Mbetet të shihet nëse do të jetë këtu, duke pas parasysh, prapo them, sidomos projekt ligjin për skema pensionale, cili konsiderohet, përveç se konsiderohet i rëndësishëm, ka pas një lloj mbështetje të madhe nga ana e kryeministit dhe ndoshta mund të paraqitet në ai kanë votat e nevojshme Albin Kurti për ta miratuar këtë projekt ligj për qytetarët e Kosovës. Po tani, duke pas parasysh projekt ligjet në shumicën e rasteve ju nevojitet vetëm shumica e thjesht, pra 61 deputet, atëre nuk është se ka ndonjë problem që të kaloj projekt ligje, ashtu siç ndodhi edhe në disa pika të rendit ditës më herët, as më tepër tani që edhe prania LDK-s apo dhe pismarja saj në votim normalisht e krijon mundësin që mos ketë probleme. Problemi kryesor që ndron tek projekt ligjet apo tek nismat apo edhe tek marrëveshjet ndërkombëtare, të cilat kërkojnë 2/3 e votës të kuvendit, me çka as partia në pushtet nuk ka mundësi ta bëjë pa ndihmën e opozitës. Dhe këtu pastaj është, po them, ai dëmi më i madh që i shkaktuat edhe shtetit edhe qytetarëve. E teksove dhe pak më herët, nesër do të ketë një tjetër seancë. Do të jetë shkëputur nga seanca e ditës së sotme apo do jetë vimësia për gjatë orëve të darkës edhe nesër seanca? Jo, do të jetë e veçantë, do të thonë është seancë që është caktuar në mbledhjen e fundit të kryesisë, ku pak a shumë përveç pikave tjera, prapo them, janë disa marrëveshje ndërkombëtare, cilat them drejtën vetëvendosja vazhdimisht i ka futur në rend të ditës, pavarësisht faktit që e ka ditur se nuk i ka votat e nevojshme. Edhe këtë herë ato janë futur në rend të ditës, por që gjasat që të kalojnë janë të vogla, që i bie që do të mbesin pra për të diskutuar në sesionin vjeshtor. Por që në anën tjetër, opozita, pak të një pjesë të tyre, pra po them AK dhe PDK, janë gojgjat e bindur që shtatori do cilë tjera veprime, jo me diskutime asë për marrëveshje ndërkombëtare, asë për ligje, por për ta janë zgjedhjet e parakoshme, në mënyrë që vendit e dalë nga kjo krizë dhe nga sankcionet që tashme janë vend nga ndërkombëtarët. Nga ana tjetër, vetëvendosje a ka tentuar të ulet në tryezë të bashkëpunojë me pjesën tjetër të opozitës për të siguruar këto vota dhe për të kaluar marrëveshjet, kryesisht me karakter ndërkombëtar që priten nesër në seancën e fundit për të votuar, se nëse nuk do të ketë votat e tyre, do duhet të shtyhen siç e thënë ti në sesionin e ri parlamentar. Realisht kjo ishte edhe pyetja që unë ja bëra shefes së deputetëve të vetëvendosjes, por që cila parimisht nuk tha se kanë bënë ndonjë përpjekje për afru qëndrime apo qoftë për të takuar me opozitën në mënyrë që të gjejë një gjutë përbashkët sa i përket faktit që këto marrëveshje ndërkombëtare janë interes të qytetarëve të Kosovës. Dhe për këtë arsye ajo më shumë ka hedhur akuza në drejtim të opozitës, duke thënë se është opozita që po i ndeshkon qytetarët dhe jo Bashkimi Evropian në shëbaja me sanksionet e tyre. Sipas saj, këto çfarë po bën opozita, duke i bllokuar këto marrëveshje ndërkombëtare, i bie që të jenë sanksionet e opozitës karshi qytetarëve të Kosovës. Në anë tjetër nuk është se i janë përfillur disa kërkesa, për shembull siç ka qenë ajo e Partisë Demokratike të Kosovës, që nesër në seancën e re të ketë një debat lidhur me audioincizimet ku është përfshirë edhe vetë zonja Kusari Lila. Sipas Kusari Lilës, kjo çështje nuk ka nevojë të diskutohet, sepse sipas saj tashmë është ezauruar, është deklaruar rreth kësaj çështje dhe gjithçka që ka mbetur sipas saj është gjithë ata që janë të përfshirë në këtë, po them, publikim të paautorizuar të këtyre audioincizimeve do të përballen me drejtësinë. Kështu që parim as opozita nuk është se ka qenë shumë e qartë me këto kundërshtimet dhe bojkotimet, po në anën tjetër as pozita nuk është se ka bërë ndonjë hap apo ndonjë tentim për të parafruar realisht qendrimin në mënyrë që të gjejë një gjuhë përbashkët paktën për marrëveshjen ndërkombëtare. Kosovë, falenderoj për detajet.